Shire tash për kushte, nuk e di veç, situata shumë është e shtirë, për shofim vetë, shtrajtime shumë të mëdha, për një rrugë të mërë, nëse s'ka pagesa banesës e sene, dhe 500 euro mërë dhiri me ka përci, a varë nësi ka dhe pagesat e banesës e sene, është pak shtirë. Dhe qeveria nëse ma kishë borë rrugën, për të me thonë derin, 700 euro, besoj që kisha mujtë më këthy. Në 700 euro nuk e ka për kërqyshet. 700 euro rrugë, se me qatë 700 euro edhe une mjesin për pagesave. Me qatë 700 euro, përëndem une shty. Po, masi më punëm familja, shoqe, sene, po është ma ndryshe. Vetëm, une personalisht, 700 euro mjesin për rrugës që më ushqy një mujtet. E kjo është problemi ma i madhë. Qeverin e sho, kjo qeveri e ka marrë një pozicion shumë shtirë në kohën ma të shtirën. Ma të shtirën që ato premtime që i ka dhoni ka shumë shtirë me i premtu, me i realizu, për dhe thonë, se është e ka kapë kriza globale, po momentalisht është të ata shumë e shtirë përgjësi për popullin Kosovës me këto shtrajtime, me këto rroga, me këto sene. Momentalisht nuk ka kur gjë. Momentalisht qa për shëf, momentalisht është stagnu, edhe është shumë shtirë, qeveria me arritë në atë nivelin e popullësimit që shtyli populli. Zoti Kurti ka thonë përmëtimin më marë në atë kohën e vetë kërë konë para 10 vjetë, ku ta djenët. Sot ka ndryshu kohërat, nuk e para 10 vjetën si kur sot. Kjo është problemi më i madh te Kurti që ai ka folë shumë premtime, po ato premtime nuk mund i realizon këtë kohë. Kjo është problemi i tij më shumë, ti tash e ka shumë shtirë me këto premtime. Çmimet janë pak në nivel shumë të lartë për Kosovar, për neve me lëgëmtarë, na apeti na mësum me këto çmime se gati kemi një çmime se kemi për ndërtim se këto. Na ka mësu tash për para kom pak më ndyshë tash është gati një ai sir në Gjermani, si në Kosovë. Problemi është më i madh për Kosovar, nuk është problemi te na. Na e kena vendos atë lekun për një vjet, që e kurse i marë tu, e kena vendos dhe dim që ka i lekomi. Së pare prafi se shkojnë kër bjenë Kosovë? Tash është momentalisht problemë ma e madhë që drevatët jenë hip, vetëm drevatët kushtojnë dupër një mjerë më mështë rruga, vetëm marë më këthy, vetëm rruga tankët, po të me që e bojmë tankët, a përgjësi kretë 5.000. Për që tu jepa ti pak, ushqime në ato këtovish, me rrugë me këtë 5 mjera. Për një muja? Për një mujtë. Ishala e adinë, me mëse ditë dhe zote, që ato që a edhe në arunë edhe zote rrugës, se sajnë që një rrugë e gjatë është, që së bësh pak se vapë që të imë në popullore, dhëtë me donë, ka ka mësi, sa ka një mësi, se jo krejtë, sa ka një mësi. Kështu, shtjeta, kështu, unë e për vetë njerë vetë vi, nuk vi 2-3 herë, si kur t'ikosh tjetër, s'ka mësi marë ma shpesh, për njerë vetë vi, e shëhej që t'poshem që të, ma shumë, qa që e ka mësin, ma shumë nuk ka mësin.